Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni pikërisht duke klikuar poshtë tek fotoja ime dhe çdo ditë mund të merrni njoftimin e çdo live-i që unë jam ora 10 çdo paradite. Siç e thashë dhe 24 orë përpara, ditën e sotme do të kemi një përballje të Darios me ish-partneren e tij, Erisën, ku ai e ka akuzuar se ajo ka një vit që është zhdukur duke mbyllur të gjitha rrjetet sociale, numrin e telefonit dhe ky baba nuk ka kontakte me të birin. Si ka mundësi kaq shumë e paskem dhunuar dhe ajo jeton akoma për mrekulli të Zotit mes Tiranës. Si s'e paskem vrarë me hekun në kokë tha me këte me ate, si s'paska vdekur e shkreta. Meqë ishin të dhunuar, pse u ktheve mbrapsht në shpinë time të lutem? Pse? Pse nuk thërrite policinë? Komisariati numër 4 5 3 2. Të laja fëmijën 3 mujsh në banjo, më fal për shprehjen, ta ndrroja që s'kisha larë në jetën time, ajo e braktisi dhe iku, se tha është i droguar për 20 vjet, unë nuk them që s'e kam pirë, e kam pirë dhe unë si çdo njeri, janë tu e pi kryeministra e presidenta, e kam pirë dhe unë, nuk mund të them jo, aktualisht nuk e përdor, jam shumë i qetë në hall tim punë time, që nënë e bi me një të dashur. Nënë e bi me një të dashur. Kaq. Për ta mbyll kapitullin, ma nxirr Erisën, t'i them, kush ja ka nxjerr fëmijën e parë nga barku, kush ja ka nxjerr dytin, kush ja ka nxjerr tretin, dhe unë e bëra me fëmija dreq pa e ditë se kush është. Sa ça them, ajo nanë shkonte bonte plazh te i dashuri i Erisës, ndërkohë që Erisa mbante dhe rrinte në shtëpi, ja pranonte nana në dhomë gjumit aty bashkë me nanën, me një burrë 56 vjeç, burrë i martuar me tre fëmijë, nuk ka pse të më rrijë djali rrugëve të Tiranës, me njerëz budallenj, me njerëz të pavlerë, Erisën po të dush ma fut këtu në ballafaqim, jam burrë t'i them vetëm vërtetën. Por edhe Erisa, këtu në live me Odetën, i është përgjigjur se ishte larguar për shkak të dhunës. Sot, ata pas një viti humbje kontaktesh, do të jenë përballë njëri-tjetrit për të sqaruar të gjitha mosmarrëveshjet, akuzat që kanë ngritur ndaj njëri-tjetrit, por me shpresën që do gjejnë një gjuhë të përbashkët për djalin e tyre të mitur. Kështu që do hap dritaren dhe do t'i kem të dy ditën e sotme. E dashur Erisa dhe Dario, të harrojmë gjithçka që ka ndodhur, ju lutem. Erisa, ai është baba dhe ka të drejtë ta takojë djalin. Po, patjetër. Do t'ia Nesër, nesër me sa mora vesh, domethënë zhvillohet një gjyq sepse i ka ardhur i ka ardhur një mesazh nënës time nga një rrjet social, domethënë dje, a nuk e di se kush ja ka shkrujt. Po, tani mund t'ia shpjegosh vetë Dario për pjesën e gjyqeve, se keni një vit që nuk flisni Për pjesën e gjyqit kam tre herë që shkoj në gjyq në Tiranë, gjyqi zhvillohet në Myslym Shyr. Kam tre herë që shkoj dhe ata nuk kanë gjetur adresë, kanë njoftuar dhe Interpolin e policinë kufitare, gjithandej s'kanë lënë vend pa i kërkuar, nejse. Ku s'i ka gjetë dot Interpoli, si t'i gjej unë i shkreti. Ja. Por unë nuk... Ku Po. jemi? Odeta, më thuaj temën apo pjesën si narcisist që jam, se më kanë quajtur narcisist, unë që jepja bukë me duart e mia, ja prisja mishin, ja çoja te goja, i bëja ditëlindjet dhe i bëja gjëra, e çoja në pikat më turistike, po e mohoj Allahu e dënoftë, dhe ja fshija dhe buzët, ja, kështu ja fshija buzët, i kot jepja për të ngrënë dhe fshija buzët. Është njeriu që kam dashur më shumë në jetën time. Këtë nuk e mohoj sikur të më vejnë plumbat kallashët në kokë nuk e mohoj më falni për shprehjen se po flas një çik kështu. Por të garantoj që i kam prish 45 milion lek me te, le ta mohoj po qe burrnesh. I kam prish ajo për një muaj. Më thuaj të vërtetën Erisa. Po, po ku i ke gjetur më Dario lekët që i paske harxhuar? Ore puna ime ku i kam gjetë, s'jap llogari ty, i kam vjedh. Me që, me që ti i paske harxhuar. I kam vjedh, unë po pyes, a i kam harxhuar apo jo, se s'e ke mohuar e tjera. E di si është puna. Sikur unë të isha e keqja, domethënë e dynjasë. Ore, nuk po të gjykoj, ti vetëm përgjigju pak pyetjes sime me shumë respekt të lutem. Është e vërtetë apo jo? Po unë nuk rri të mas lekët edhe të Ore, e vërtetë është që kam shpenzuar pafund me ty, drejt. Po ke shpenzuar deri diku, por një Okej, deri diku. Të ka munguar gjë nga ky burrë këtu super tjerave, super tjerave. Jo, po unë po flas tamam, dëgjo. O të lutem, të lutem, më le të mbaroj unë, pastaj flit ti, të lutem. Të lirshme, duhet të më lesh mua të flasësh. Më vjen turp e para e punës që jam këtu me ty, por e ke çu ti punën deri këtu. Sa aq logjikë ke, më vjen keq ta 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 vlerësoj apo ta cilësoj logjikën tate, ta vej në në kandar, por dua të them këtë, që unë. Jam ai që shkoja të merrja keca e qingja t'i prisja në oborr dhe qeshje dhe luje, që unë i kam me video dhe foto të gjitha. Unë jam ai që të kam çu nëpër pika turistike ku ke dashur që i the zonjës kam dalë pesë herë dhe duke më thënë ule kokën ngreje kokën. Unë ty të kam pas si shok në jetën time, unë të kam pas si shok, kjo është e vërtetë, dhe unë me ty kam pas kalu aq bukur sa s'kam kalu me asnjë njeri në jetën time. Këtë nuk e mohoj. Unë ty të kisha shok. Do pim, do pim, do rrim, do rrim, do gatuajm, do gatuajm, do qajm, do qajm, bim valle, valle. Po ti s'mund të hedhësh virtyte mbi fytyrën time, mbi sedën tim, mbi karakterin tim. Ndërkohë që këto që them unë janë pasha këtë muaj Ramazan janë të vërteta, i mohon dot. Po ça duhet të mohoj unë po flas, unë i deri tash po dëgjoj, nuk po flas. Këto që them unë janë të vërteta. Po dëgjoj. Unë matjet e parave nuk mund t'i mas dot. Një para. Mohimet, mohimet e, e familjes, e mirëmbajtjes familjes, as ato nuk i mohoj dot, po dhe që të bëhet gugule e madhe dhe mashkulli të thotë që shiko se unë kam mbajt, kam bë kështu, më duken pa vlera sepse ato duhet ta Okej, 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 dakor, me që duken pa vlera se vetëm ato ato të jujat si narcis që jam unë janë me vlerë. Dua të të bëj një pyetje. Po ta pranosh këtu para popullit shqiptar dhe para Odetës. Kur kam ardhur unë në Tiranë, që më kërkove të vi të marr shtëpi me qira, të kam takuar te Spari dhe vazhdove të qaje me det ku jetoj unë, hajde shikoje më the. Unë jetoj në Skëterr më the, te zotria që është i paralizuar që i shërben mami, jemi pa bukë pa asgjë. Ju kam ble karrocat me ushqime 3 milion lek. E mohon dhe këtë? 3 milion lekë ushqime okay. Më thuaj, totalisht me shpinë që mora me qira i kam prish 11.500 euro me ty në ato, tre. Ore, është xhepi, po mi më çfarë rëndësie ndikon. A të kam çu në restorante luksoze, në restorante peshku ku të ka dashur zemra? Për një të kam blerë syze atlete, bluze, këpuce, që të ka dashur shpirti, po apo jo? Dario. Unë nuk jam narcisi pra, unë jam shpirt njeriu se kështu kam lind dhe kështu dhe jem tërë jetën. Dario, ndalemi. Kam nevojë dhe unë të flas. Po, Dario të lutem. Njeri ka nevojë të flasi, edhe të dëgjoj, po edhe të flasi. Ore, ato, domethënë, në lidhje me pagesat që ti bën, ose mirëqenien që unë kam pas në shtëpi, ose ushqimet, ose gjërat, unë s'kam mohuar ndonjëherë ndonjë gjë, unë s'kam bërë ndonjëherë bisedë Odetën. Odeta kishte ndonjë bisedë të trajtimit tim. I kam dëgjuar, s'ke nevojë të pyesësh Odetën. Ashtu unë, unë kam bërë një Dëgjo, them dhe një gjë tjetër. Nëse unë jam gënjeshtare aty në ajo, në ajo video që unë flas, ti ke njerëz rreth e përqark dhe unë kam bërë ca komente, domethënë kanë janë komente të disa njerëzve. Unë s'i kam parë dhe nuk i shoh fare komentet, se unë nuk Ti nuk i shikon, po i shikoj unë. Aty janë ca komente të njerëzve nga Burreli që janë gra familjare. Ore ti gocë, ke ardh të më gjykosh se kush më njeh mua, apo do flasim për problemin tonë, ballë për ballë. Po pra, po do të thotë që ajo fjala ime dhe ato fjalët që kam thënë unë aty. Në rregull. Ato që ke thënë ti janë të vërteta sipas teje. Edhe njerëzit e familjes t'i kanë miratu. Më fal, më fal. Nga, nga po pra, po e di që i ke në testament, i ke të gjitha në libër Guinness, por desha të të pyes lutem. Ti zonjushë e dashur, ishe divorcuar me mua kur dola nga burgu dhe isha me arrest shtëpie. Kam parë një video unë dhe gjithë populli shqiptar që ti ke dalë te Stop TV, Dario Bruçi nga Burreli, po? që thua, ato që thot Dario, janë të gjitha të vërteta. I kam sqaruar të gjitha në me Odetën unë. Dëgjo, ti herë një sekond. Të lutem, a ke mundësi të lejosh pak të lutem? I kam sqaruar të gjitha me Odetën unë. A më lejosh flas pak të lutem? Po i kam sqaruar të sqaruar. A më lejosh flas pak për respekt, për edukatë? Një video një orëshe me me Odetën, unë i kam sqaruar. Të lutem, më lejosh flas pak, të lutem. Dario dhe Erisa, të lutem. Ajo që më intereson mua, besoj edhe ju dhe Darios, është djali. Përpos çfarë ka ndodhur në jetën tuaj, që ajo martesë nuk funksionoi, sot është djali që nesër është një gjyq që gjykata kërkon një adresë se ti ku jeton të vijë fleta e gjykatës. Nuk nuk është nevoja të ma thuash këtu adresën, mund të ma dërgosh me mesazh për t'ia dërguar gjykatës dhe ti të paraqitesh në gjykatë sepse gjykata do vendosi të drejtat mbi atë fëmijë. Se atë fëmijë nuk e ke sjellë vetëm Erisa, e ke sjellë me Darion. Ka ardhë pa fëmijë këtu tek unë, ka ardhë pa fëmijë. Të lutem, Dario. Tani, përpos gjithçkaje, për hir të atij fëmije, a mund t'i lini mënjanë të gjitha dhe të prindëroni të dy? Ndoshta dashuria ka mbaruar, por doni të vërtetën time ta dëgjoni? Kur kam folur personalisht me Darion, vetëm me Darion, në live me Odetën, unë si Odetë, e kam dyshuar që Dario ruan ende një dashuri për Erisën. Kur unë kam folur vetëm me Erisën, live me Odetën, e kam dyshuar që Erisa, përpos gjithçkaje, e ruan ende një dashuri për Darion. Mos u lodh Odeta, se ky zinxhir nuk lidhet më, është këput e s'ka burrë e djalë none ta lidhi më këtë zinxhir. Është e E di drejta pse? juaj. Pasi ka hudh, mbase do ta kisha pranu për hir të atij fëmije, po pasi ka hudh virtyte mbi fytyrën time, mashtrime, droga, narcist, që unë kam qenë njeriu më i dashur për këtë femër. Shkoja ja merrja mjaltin në maje të mja, të malit, nga 7 litra mjalt, shkoja ja merrja qershia. Njeriu duhet të jetë i lumtur. Më fal, më fal. Shkoja e bleja që të lutem, më dëgjo pak Erisa, të lutem. Shkoja e bleja qershiat kur dilin herën e parë në, në Peshkopi, shkoja me kilometra për ta majt atë zonjë, e çoja në restorante, në lokale ku ti do te shtëpi dhe i kemi bredh bashkë makinë. Po pra, po, e çaj ka dashuria ka mbaruar. Kur ti vi për veten e saj, ajo s'më poshtron dot mua, sepse unë jam realiteti, jam fakti dhe jam e vërteta. Nëse ka diçka që unë e kam të padrejtë, pa sha Kuranin do ta pranoj. Po kur ka ndodh debati që ti më the më para, që ajo ka hik 17 herë dhe unë kam letrat e gjykatës të prokurorisë, i kam gjitha këtu me fakte, Pas, pas kësaj unë të thash që ajo ka dalë e ka dëshmuar vetë që Dario, unë isha marrë rreth shtëpie, kjo jetonte në Tiranë me nënën e vet dhe ka thënë, ato që thot Dario janë të gjitha të vërteta. Dhe t'ju them një sekret, unë e dua jetën me Dario. Më preku ajo pjesë, them drejtën, më preku shumë dhe Unë i kam sqaruar të gjitha me ty. Odeta, Po, pa, Odeta, Dario, e dyta, për Erisa- t'u bindur ti dhe populli shqiptar Erisa të ka gjithë së thënë, bashku, kanë qenë unë jam i jo mirë pafajshëm, nga ana e jam një shëndetit, familjar, ku jam shprehur. të lutem, të lutem vetëm një sekond. Jam një familjar i rregullt dhe të garantoj që shtëpia ime nuk vuan për asnjë gjë. Dhe ajo vajzë prej 5 vitesh këtu me mua, unë të bëj pen Allah, ushqimet këtu vinin me kamion me traj. Pyete nëse unë gënjej, I dashur edhe në Dario, kur kur isha, i dashur ajo kishte Dario, lekët të lutem, këtu dhe i sepse vinin ushqimet pafund po nga shkojmë- Tirana dhe i binin vëllezërit e mi I te dashur shtëpia. Dario, po Është e shkojmë- vërtetë Erisa apo gënjej? Edhe qumsin e djalit nga burgu ta çoja nga Tirana Unë me jam në, një. në bisedë me Odetën, ti e gabim, ti e sjell temën nga një version Unë tjetër. po flas realitetin, moj gosë, si jam sjell si prind dhe the një fjalë në intervistën me Odetën që unë kam frikë, më fal Odeta, mbase po e ngrej zërin tepër, nuk arrit ta kuptoj mbase. Po. Më i the Odetës, i the popullit shqiptar, pa pikë turbi, që unë kam frikë t'ja le djalin atij se mund t'i bëj një gjë djalit. U, sot për mu, o sot për Më mu, dëgjo, që ti je i Dario, mirë, sun Dario. vdes për Ana fund tim. psikologjike, nuk thash do i bëj djalit. Nga ana psikologjike unë djali, po kam videot i shef tër populli, i kam në TikTok, i shef, i shoh, i shohin të njerëz, unë djalin e marr gjithë ditën me vete në Dario. makinë, unë vdes për atë djalë. Tani- Lotët e mia për atë djalë të mulofshin ditën më të zezë, ty amin në Zot. Dario, mos të kalojmë në mallkime. Dario, Odeta, jam shumë i mërzit një vit mos më japi fëmin tim. Ti Dario. do na më foli ati babe, qen tjetë ai baba, na foli. Shiva baba se ka nevojë për ty se është djali. Dario, Jam prind, po kam një ditë s'kam pa djali, unë kam ditë të bëj dhe gjëra tjera, por unë nuk kam dashur, e di pse? Kam dashur t'ja lej ligjvënësve dhe ligj zbatuesve. Dhe në këtë rast mendoj që trupi gjykues dhe vej dorën zemrës si për vete, të më japi djalin, kem kujdesërinë e djalit, pasi unë posedoj një një dosje me dokumenta të zonjës nga spitali Dario. neurologjik që është e sëmur dhe O, ka Dario, vdekur. Dario. Dhe unë jam ai burrë edhe një herë. Jo për ta lënë, të lutem Odeta, jam shumë i nuk më le, edukuar nuk edhe më le të flas fare, Odeta. Të fundët, do të them dhe diçka tjetër. Nuk Unë është vetëm s'flisja ky- me te, jo, nuk është dhe unë vetëm kam marrë ky vesh, ku të lutem Elisa, të lutem. Ha. Dhe unë kam marrë vesh, isha në spital për veten në Tiranë, kam marrë vesh nga tregu daja i saj, që kjo ishte e shtruar djalin tim, ja çonin Odeta, të lutem, djalin tim, ja çonin Erisës, djalin ja çonin djalin e mitur, ja çonin te pesa në katin e 4 atë 5. Dario. Si e shoh djalin te kundallë. Dario. Nëna, po. ë, Dario Më dhe fal, Elisa. po të lutem Do jemi Odeta, Odeta, vetëm vetëm Odeta, këtë dhe nuk dëgjoj, shqetësoj më, nuk, vetëm këtë. Jam ai burr që kam shku në një dyqan trëndafiles, kam dalë nga spitali, i kam bërë një tuf, një buxhet të madhe, kam marrë një postier, të lutem, kam marrë një postier, kam vajti kam blerë te Lika dhe një tortë të madhe, i kam shkruajt fjalët e mia dhe ja kam dërguar me postier në spital. Dhe më tha pas pak duke qarë, o zemër, tha mi ka udh mami nga dritarja gjitha tortën, lulet, kartolina gjitha. Pra, unë nuk jam sherri i kësaj ngatrese dhe shkatërrimi i kësaj familje. Sherri dhe ngatresa është smundja e saj e para dhe nëna e saj që është fillim e marim këmbë dhe kokë. Ajo s'është nënë, nuk është nënë. Të lutem, Është nënë e ardhme e rastësishme, Patatina. Të deri tani të dëgjova. As s'thashë asnjë lloj gjoje, as nuk të replikova asnjë lloj gjëje. Deri tani ishe duke fol ti. Ti ke një problem me veten tate, nuk e di se ça ke, që e nis nga një depresion, i erdh thu kjo ishte me depresion. I erdh thu kjo ishte te pesa. I Nuk erdh po gjykoj këtë, le ta le ta gjykoj një grup ekspertizë të thjesht, jo unë. Jo, jo, Ka grup ekspertizë, ka psikiatër, psikolog, mjeko ligjor, ka çdo gjë. Mos të duket vetja sikur je i zgjuar. Se ka njerëz më të Unë jam zgjuar dhe budalla, unë se jam budalla kam dalë deri këtu, se ti isha i zgjuar, s'do kisha dalë deri këtu. Po pra, mos të duket vetja sikur ke zgjuarsi, sepse ka njerëz që kanë zgjuarsi dhe nuk i nihet zoni gojës fare, rrin pa fol. Faleminderit për këshillën tate. Ashtu. Po ti, ti më fal, ti unë kam zonjë pas zgjuar. depresion, A mendove e që ai pranoj. djali ka një baba, po kujton se Jo, të marrë jo, jo, ta them unë, ne sepse unë kam pas depresion dhe i kam tregu çdo gjë me detaje, është puna ime. Dhe nuk ka asgjë në këtë botë thjesht me depresion. Jo, jo, po Më vjen keq për atë që s'ka dhënë Janë Zoti. yjet e Hollywoodit që i kanë gjitha të mirat dhe s'i mungon asnjë lloj gjëje dhe bëhen me depresion. Nuk Po ka pra, ndonjë gjë deri këtu. Po Ti ka mos i shumë nëna që i kanë gjëra. myt fëmijët e tyre nga depresioni. Dario, Si? Dario. Po unë e di skallën time dhe jam konsultuar Dario, jo një herë, po jam Lutem, konsultuar Erisa, disa Dario, herë. Dario, të lutem. Ë, Erisa në momentin që flet, gëzon një shëndet të mirë, të lutem. Unë jam, Mashallah, biles elhamdulillah. jam, Mashallah. dëgjoj dhe e deklaroj Dhe tani. Dhe ti je Unë e shënduar. deklaroj dhe ta dëgjojnë të gjithë. Jo jam mirë, po as ku kam qenë 20 vjeç nuk kam nuk jam aq Më mirë sa fal, jam tani. Odeta, më fal, sepse ti je gazetare je edhe nën. Po. Mund të bëj një pyetje të lutem pak se interesante dhe jo shqetësuese pyetja ime. Si nën, me që ti e shikon me atë syrin mirë fare Erisën. Kush është pengesa që Erisa e zgjuar e mirë, mashallah për mrekulli, si ja ka dhënë të djalin babait për ta parë për një vit me radhë. Dario, nga eksperienca ime, në ndarjen e çiftit ka mërira hakmarrje të formave të tilla. Të më mash djalin, mos shikoj Jo, djalin ti tim. ke të drejtë, absolutisht se je babai, je biologjiku dhe ke të drejtat e plota. Por ë, e, e mirë kuptoj Erisën deri diku. Mërzia, mllefi ndaj teje e bëri të zhduket, të fiki telefonin dhe mos kontaktoj. Ajo është Jo, e ke shumë gabim. Erisa më merrte 10 herë në ditët mua. Ajo I kam është mesazhet aty që ti kam dërguar dhe regjistrimet e gjitha i kam dhe Patjetër. ja kam të dërguar dhe trupit gjykues të gjitha. E, Erisa është sot Më udhi dhe virtyte që ju jeni një pini të konsumoni lëndë narkotike. Po, e kam konsumuar, jam burrë, e kam konsumuar, mbase edhe e konsumoj, nuk jap llogari askujt, por jam baba, jam familjar, shumë i rregullt. Kurse zonja e kishte mësuar përpara dhe ma kërkonte sa herë në shtëpi, të lutem ik gjeje, ik bleje ku dush. Dhe unë kam një video që mund ta procedoni, mund ta Kush ka fol këtu një herë që unë s'kam përmend fare as puna drogë, as puna le. O Po, zotri. po, pyet Odetën, si ke Dario, thonë? Dario, të Qa kam lutem, Dario, të lutem. Dua diçka. Duke ditur që Erisa është këtu me ne, pra nuk është më e humbur për Po. ty. Është me djalin, jeton në Tiranë, pranon t'i japi adresën, se normalisht e kërkon gjykata, është e gatshme të presi çfarë do vendosi gjykata, të respektoj vendimin e gjykatës. Po s'ka ku të shkoj pa e prit atë lloj. Ajo që unë të jap një Vendimi. këshill, ti ke thënë shumë fjalë të mira për Erisën, dhe unë këtë gjë nuk e mohoj dhe I Erisa ka merituar ato që kam thonë, ka bërë Erisa i ka çka bën jetën e dëgjuar saj. vetë. E- E Odeta, do të kërkoj falje edhe një mo- një moment. Unë mund ta njoh një njeri sot. Unë me 0 kilometra se marr dot. Sepse jam 40 sa vjet, 50 vjeç. Unë me 0 kilometra se gjej dot. Por të paktën mos ke bërë shumë kilometra. E dyta, nëse është aksidentuar ta ketë kap në cep pasqyrën në cep sinjali, jo bërë sallat kaj. Kështu që unë Erisën e njofta, O deta do të them një fjalë, nuk më e fal. di. Jo, jo, më fal do ta pak Erisa, të lutem. ta them Unë mbaj. Dëgjoj, me Odeta, ti, po unë- jo, jo, të them një gjë. nuk më intereson Ti ke zgjuar, me që ti ke zgjuar si të madhe, domethënë, njerëzit e zgjut akumulojnë gjëra në tru dhe i mbajnë dhe i ruajnë dhe i thonë, mund ta, Okej. mund ta, Unë i mund kam ta, me prova shqyqyr për ty, i kam me fakte. mund ta presësh me me shirit. Ja kam dhe- dërguar zonjës, le ti edhe për t'i mban. faktoj zonja. Ti nxjerrin live aty pam. Po. Ky ky live i im, domethënë, këtu nuk e di a jam live apo jo, nuk e di. Live, live. Për mua është i kot, sepse zotria kur Për ka mua ka kërkuar- shumë vlerë. Jo, kur ka kërkuar zotëria të dali tek ky live, i ka bërë gropën vetes saqë i ka ardhur një mesazh nga jashtë këtij zotërisë që t'i lexojë mirë mesazhin, i ka ardhur Dario Bruçi ose Agron Bruçi Po. me këtë video që ti ke nxjerrë këtu, ka thënë, i ke bërë qefin fshatarëve të tu ose njerëzve të tu, Po le po i t'i bësh, nuk shoh tymin e gjakut tim. i ke bërë gropën vetes, i ka thënë. Po pra, po pse ja bona gropën vetë se kam humbë Erisën, ha? Dëgjo. Djalin atë që kam humb do ta marr, kurse për ty ti ke Po qenë ta humbur me deklaroj kokë vite. këtu, po ta deklaroj këtu, po ta them. Një baba që e kishte marrë malli për djalin e vet, bënte një video ose kërkonte një lloj ndihme dhe thoshte më ka marrë malli për djalin. Tashi unë nuk e kuptoj se ç'punë kishte Ti e ta prisje këtë që ta bëja unë, e prisje këtë? Ti? E Jo, prisje këtë? jo. Pa se prisje. Pa mendove që ka një baba i djalë. Po jo më se kam Ku i ke ato tjeri që ti kanë Një nxjerrë baba, parasysh? një Mesor, baba. ku i ke? Ku i ke ato fëmijë tjerë, tre, tre, ku i ke si ti kanë heq? Baba që kërkon fëmin, del dhe kërkon fëmin, nuk ka nevojë Si ta kërkoj? fare për Si ta asnjë lloj kërkoj? detali. Dëgjo, Erisa, po vjen turp jo, prit, sepse Dario, ju të bëra lutem, objekt Dario. me racën tate, Të më lutem, vjen Dario, turp që po e ta dashur përmend Erisa, racën. Ti si- ke ke ca Dario, daja të po të mrekullueshëm lutem, dhe Dario, the të për dëgjoj vllajin, Erisën. ti ke një vlla për mua, maskara dhe kaluar Dario, maskaraj mos që s'ka kalojmë pikë në gjaku, pjesë pikë tjera fytyre, të familjes. pikë sedri. Mos kalojmë Ju në jeni antarë njerëz të të lik që s'ju fut as në shtëpi, njeri i familjes tuaj O, s'ju pranon zotëri, brenda. Erisa, Ti ke babain tat aty, s'ka ku sa laj, ku sa s'plaj, s'ko ta Jo, shikosh. unë kam dhe nga shteti francez një herë që ti rri urt dhe mos fol shumë. E? E kam nga shteti francez, kur unë kam një sy të nxjerr kaq, e nxime komplet dhe Po? kam, kam në shtetin francez. Dhe Po, do po t'i jam shteti shqiptar, nuk e shtoj në shtetin francez, unë nuk i qa syrin e dashur të Erisa, unë e di që ti je prekur e dashur Erisa nga i live që ka dalë Dario. Absolutisht jam vet nën, jam vet grua. Por ti the, një baba po të donte fëmijën e vet, nuk dilte në live me Odetën, por e kërkonte. Patjetër. Si ta Patjetër. kërkonte? Si ta kërkonte kur ai nuk dinte se ti Se s'ma dhe kishte? fëmin. Si ta kërkonte? Dëgjo, një njeri sa do të kem unë gjëra, të, të kem, e zem unë kam kalu me këtë njeri, ik, hajde, ik, hajde, kam nejt, gjithsesi kam nejt, si më hoj gjërat. O Deta, o Unë nuk Elisa, kam- o Elisa, o Ri- Elisa, vetëm një sekond, të lutem o Deta, më dëgjoj diçka ti dhe gjithë populli. E ka marrë hoxhën nga Kosova për mua, për mua si njeri, është njeri shumë i mirë, i mrekullueshëm dhe ka dhënë prova në shtëpinë time. Për mua. Ajo le të thotë çfarë do doj, sepse jam mbushin mendjen të tjerit flasi në ingranazh të kundërt, por unë do të them vetëm diçka. Tha që nuk është interesuar për mua. Unë solla hoxhën në shtëpi, kam marrë hoxhën nga Maqedonia, kam marrë tjetrin në Itali, kam shkuar e kam çuar me makinë, kam paguar taksin në dispozicion duke na prit jashtë me orë të tëra, duke e çuar në farkën e madhe, e di mirë ajo, që unë s'kam lënë vend pa e çuar Erisën dhe pa u interesuar për nënën e djalit tim. A mund të betohesh që si kam bërë këto Erisa? Kush tha? Unë se kam përmend Po ndonjëherë. ti dhe zonjën që më ka nxjerrë 5 herë dhe s'ke s'është interesu për mu fare. Kush të çoj ty me taksi në Tiranë me mamin tat, me Unë taksi një- private në dispozicion. Jo, A unë e çova kam- unë? Unë i kam lënë, e kisha fjalën këtu. Kam një Jo. vit që shoh djalin tim po më plas shpirti, ej. Është e vladi im, o goc. Ore, kjo është një zero madhe për mu. Kaq. Wow, të shoh unë e vladin tim është një zero e madhe? Qa ishte brenda shtëpisë tate aty, ndoshta të përkiste ty dhe mu, dhe ndoshta as kujt tjetër, s'kishte pse të fare. Edhe nëse kam kalu keq, edhe nëse kam kalu mirë, Erisa, Këto Ai gjëra ishte narcist, unë që u interesove Dario, dhe të lutem, Erisa, të bëj një pyetje. le të ngeleshin aty. E, e dashur Po Erisa, nga u bëra narcist unë që t'jepja ushqim të piqja çdo ditë mish, e të bëja, jo se Erisa, s'po të mishi. Erisa, Nuk të Po të lutem. bëja respekt, Të o bëj një Erisa. pyetje e dashur Erisa, ti si nën e atij fëmije, çfarë kishe menduar? Kur do t'ja jepje babait ta takonte apo ti dëgjonte Po shkoja unë Tiranë, t'ju t'ju thyja kokën gjithë. Jo, Të lutem, absolutisht Dario. nuk kam menduar kështu, me veten time besoj që jam shumë mirë, do hapja një gjyq si gjithë tjerët, po e Se se lam. ke hap ka një vit. Po se kam hapur, thjesht e kam lënë mas dorës, se unë jam konsultuar me avokatën. Kur ishe në Tiranë dhe erdhe nga Tirana me mamin, a ju çova unë dhe ja u gjeta unë psikiatrin, si dhe shkova te psikiatra e mamit tim, ku ka punu mami. A ja u gjeta unë psikiatrin me doktor Andrin Tahirin, si... Pupsi, unë kam, dëgjoj, di si është puna, llafet e shumta fukarallik. Ti Po mund janë flas, vërteta, më Erisa. po jo. Ti Po mund si flas- më më hot vërteta, më... Jo, O ti të mund vrafta ajo buke imja që të ka majtë Kam shumë respekt, po, kam shumë respekt për Odetën, se kam fol me Odetën si një njeri, do me thënë që. Sikur po unë kam ca mesazhe tuja që ja kam dërguar Odetës, kur ti më thua në Instagram, ke të drejtë, të kam poshtruar. Të lutem, te ty kam dhënë disa fjalë që janë aty, Dario le ta mohojë gjithë ditën që s'janë të vërteta, Darion e njeh gjithë Shqipëria, e njohin gjithë gratë. Po unë jam i njohur se unë thash kam bredh gjithë botën, po do të bëj një pyetje ty të lutem. Zonja Erisa, A janë të vërteta disa mesazhe që ti më kërkon falje, më lutesh të kthehesh këtu? Mijëra mesazhe. Kam shpjegu Odetës, unë i kam shpjegu. Jo, a janë të vërteta? Po pse? Pse ti po kërkon ti sekund kur unë qenkem dhunuesi? Kur unë qenkem shkatërruesi? Patjetër që ke qenë dhunues, duhet ta pranosh që ke qenë dhunues. Po. Pse të kam mbajt ty këtu? Po pse nuk e pranon më që ke qenë? Po Risa, po pse ti do me më hedh, do me hedh virtyte mbi mu? Kot jo, në fakt, të keq. Do me më poshtë. Po Risa, të ishe një nënë në te, unë, unë, po, si si, ore, të më lejsh të apo jo të lutem, po për respekt. Unë e di që djalin tim, e man nëna jote. Sepse për ty djali im e mbulon, e mbulon ça e mbulon djalin tim për ty unë. Ore ti di çfarë të duash. Okej, tregoj pak Odetës, të lutem, a je ti ajo që ju hodhe pastrueseve që erdhën për ngushëllim për nënën time këtu në flok, në flok në mes të oborrit pastrueses. Dario, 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 të lutem. Tani Dario, Okej, okej, Odeta, edhe një pyetje kisha. Jo, Mund ta pyesësh zonjën. A është e vërtetë që nëna jote ka ardhur nga Franca dhe ka ndenjë 6 ditë kemi ngrënë e kemi pirë? Dario, të lutem. Dario dhe Erisa. Po, nga erdhën këto gjëra? Dario, tani të lutem më dëgjo pak. Gjithçka që ti thua, thuaj, mund ke qenë e vërtetë, por mos harro. Jo mund, më vjen keq. Dario, jo është e vërtetë por çka kam folë pas akurate. Më dëgjo, por mos harro. Ti e ke pranuar që Erisa ka pasur probleme në atë kohë dhe një njeri që ka probleme serioze psikologjike, që ka probleme me depresionin, duhet ta mirëkuptosh. Gjithçka po, mund të ketë ndodhur e vërtetë. Por Erisa nuk ka qenë në gjendje. Nuk ka qenë në gjendje. Jo se mbroj Erisën, po logjikoj ftohtë. Zonja Odeta, Erisa, Erisa, një sekond. Ajo do ngelet femra që kam dashur më shumë në jetën time. Mund dali dikush por vështirë është ma zëvendësoj Erisën në shpirt. E vërtet kjo. Pasha Allahun, pasha Kuranin është muaj Ramazan. Nuk kam dash njeri më fort në këtë jetë. E kam vujt Erisën shumë, mbase dhe vuaj, nuk ka rëndësi, por inshallah do dal, do ta kem dhun fatin tim sepse është një fjalë në që e thot një këngëtar romun, thot dupë plohës që fërtunë vjen që vreme bunë, pas fërtunës e shiut vjen dhe dhe kohë e bukur thot. Por, si edhe thot ose batte suare la strada mia o date, o të ka përtra dielli një herë në to në xhaden time. Inshallah do kem fat, por unë du të them këtë. Atë që është e vërtetë s'e mohoj kurrë, e kam dash shumë dhe ajo që jam irrituar dhe nuk i duroj të padrejtat sepse kam bërë gjithçka për Erisën. Shkoja për tërë natën Tiranë në Kinë me më thonë në Amerikë, zhytesha në ujë, bëhesha copas për atë vajzë pasha Allahun. Isha shumë i lumtur me te. Shumë! E ke dashur, po e po e kishte qenë e sëmurë, ma tha nëna e vet pas sëmundjes së parë, që unë kam një numër telefoni, do të jap numrin, Erisa më tha ka qenë me depresion me ilaçe, shumë keq, dhe unë unë nuk e gjykoj këtë pjesë zonja Odeta, më vjen keq, dhe o Erisa po duro pak të lutem. Tani, ti më tregove. Kam nevojë të flas. Unë, unë, po të kish qenë dikush tjetër, Erisa, o ti, Odeta. Po të dëgjoj dhe Erisën, o Erisa, po dëgjo pak moj gocë, dëgjo pak të lutem. Dario, të Po të kish qenë një femër tjetër, apo një tjetër njeri, që të më mbante djalin mu, kjo s'do kishte ndodhur kurrë. Po pse nuk kam marrë iniciativën unë të bëj diçka? Po me kë ta bëj, me nënën e fëmijës time? Me atë të bëj luftë unë, jo s'e bëj dot. Bravo që mendon kështu. Kështu që unë, se e kanë bërë shumë njerëz, kam pas mundësinë ta bëj dhe unë, se është shumë kollaj për ta bërë, por duhet menduar më gjatë. Unë kam një engjëll të bukur të mrekullueshëm që ma ka falë Allahu që e dua shumë elhamdulillah, që unë vdes për atë, më mungon jashtë mase, po vuaj për djalin shumë, këto i dënoftë Allahu për këtë pjesë që më kanë ecë në hile tek fëmija im, sepse nuk mahet fëmija e burrit apo ish burrit apo ish bashkëjetuesit me zor. Ti vjen pa fëmijë në shtëpinë time dhe krijon një familje, bën një fëmijë. E tek e ty, që tek e ty, të ikësh 17 herë nga kjo shtëpi. Sepse detyrimisht kur je në një bashkëjetesë me një person, siç isha unë me ty, do vinte dhe në jetë fëmija patjetër, se përderisa ishim ne. E ça të bëjmë tani, ta gëzosh ti unë ta vuj. Po nuk po them, unë nuk po flas fare. Po ku je pra, ku je ka një vit që s'më jep djali më e bë. Tek ty tek disa gjëra që ti Elisa, unë dëshiroj të jesh mirë, me shëndet. Ti dha aktualisht ashtu. Dario të lutem. Unë dëshiroj, unë dëshiroj fjalën e fundit kam te para Jo, jo, Dario të lutem, të lutem, do më respektosh pa thënë fjalën e fundit. Mund t'i japim pak kohë Erisës ta dëgjojmë, se nuk e nuk e ke Odeta, unë e kam dhe këtu më, e zim, ka ndodhur ça ka ndodhur, ja i hodha unë, domethënë, sa punë e keqe aty, për shembull, ose pse pse duhet të shkonte puna deri këtu, të flitshim në këtë mënyrë. Unë s'kam zgjedh ndonjëherë me fol këtë mënyrë. Po e çove ti deri këtu më Elisa. Jo, po, po prit le të flas, edhe sikur unë të kisha këto mosmarrëveshje që kemi pas brenda familjes, a bërë tashi unë nuk shti fall, as nuk jam zoti, as nuk jam e plotfuqishme, që them, si më erdhi mua ajo shtrëngimi ose mosmarrëveshjet me këtë, a më erdhën se më bëni dikush keq, apo më erdhi nga depresioni, apo më erdhi unë nuk bëj dot kështu lloj imagjinatash, sepse unë e deklaroj dhe e them, kam pas një në fillim kanë kemi qenë dhe në harmoni. Tregon që je shtruar 7 herë në spitalin 5. Po mirë, mirë, të lutem, Dario. 7 herë, jam shtruar 2 herë gjithsej dhe kam nejtë edhe... Dario, është fatkeqësi kjo gjë. Dario, nesër mund të shtrohesh ti, mund të shtrohem unë. E kam thënë vetë që dua të shtrohem, se nuk ndihesha mirë, se unë asnjë lloj problemi tjetër, veç se isha e pafuqishme për të qenë e E kuptoj. Si bëj punët, këtë kam pasur, asnjë gjë tjetër s'kam pas. E pranoja te vetja ime dhe nuk kam fare frikë ta them pse mu më kishte kap depresioni. S'është frikë, as turp. Çdo njeri në momentet e veta të caktume mund të ketë dhe njerëz që nuk e shprehin. Për këtë pjesë më vjen keq që ke qenë e sëmurë, më vjen keq. Unë e kam shpreh. Unë e kam shpreh. Shyqyr që je mirë. Po Të kalojmë pak te djali, nuk të ka lënë sëmundja, problemet psikologjike që ti ke pasur që s'ma ke dhënë djalin apo s'ke dashur? S'ka lidhje me atë në veten time mendova diçka tjetër. Çfarë mendove? Do ta lë, do ta lë pak qetësi, nuk nuk du të kem asnjë lloj debati, as nuk një Po as unë s'dua asgjë nga ty, unë du djalin, djalin o goc. Do t'i dërgoj gjykatës dhe gjykata të më fliste si masë unë s'kam. Ti domethënë nis si baba në qoftë se ti. Ore vajzë e dashur, po si humesh ti pa adresë, pa numër telefoni, të marrish djalin e tjetrit, po kush je ti mor të marrish djalin e tjetrit, dhe të humbesh totalisht, sepse nëna jote e di mirë ti në shpinë time, del dhe thotë, ti s'ke për ta pa djalin me sy dhe unë i kam thonë nuk kam ndonjë djalë me ty. Me nder me thonë, më, më ka thonë më hëmë që dhe që s'thuhet disa herë. Ajo s'është femër. Nuk e kam për mbarë të të them Dario, se ti ke nga të tre emra, domethënë dhe Po ky është problemi im, më vërteton dhe më, e, më vërteton dhe më gjen policia, shteti shqiptar dhe shtetet e huaja se kush jam. Nuk ka nevojë nëse s'më gjen dot ti. Tani ça do të dish nga unë? Kam Ça do të di apo çfarë kërkoj nga ti? Ti? E di ça kërkoj nga ti? Çfarë? E para të falenderoj që na more fytyrën na nxorre nëpër media. E jo, dyta, jo. Të lutem, të lutem, ta mbaroj se më bëre një pyetje. Me shumë respekt. Ke folur në dy episode, ke folur boll. Edhe në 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 shumë episode më dëgjo. Unë nuk jam askushi të të gjykoj as ty dhe nuk lejoj as njeri as të më gjykoj mua. Gjykimin e marr vetëm nga Zoti. O Erisa, Urdhë. Mund të bëj një pyetje, më pyete pak më para, se ta respektojmë dhe dhe Odetën, sepse ajo është drejtuese e emisionit dhe ajo ka nevojë më shumë ta bëjë pyetje ne, ne kemi nevojë për gjërat tona personale, siç është djali e shumë gjëra. Duke ditur që keni një vit pa folur, por nëse do të këshillën time. Unë zonja Erisa dua të Problemi është këtu mi Odeta, domethënë, edhe si si, s'le me fol gjë në botë. O goc, një pyetje më një pyetje më bëre. Çfarë kërkon ti nga unë? Ke bërë dy emisione rresht, ke fol ça të ka dashtë. Sa herë do ta ripërsërisësh? Ça të ka dashtë qejfi. Unë po pyes, më the ça kërkon nga unë, a më bëre pyetje. Ça mendon ti, ça kërkoj unë nga ty? Ç'thashë unë ça kërkon, më ça thashë unë ça kërkon? Pak më para më pyete ça kërkon ti nga unë. Nuk ka problem. Nuk ka problem se për momentin nuk punojnë lidhjet, po dëgjo pak. Qeshni të dy, sinqerisht më vjen mirë që qeshni. Keni një mllef, ziheni, bërtisni dhe qeshni, por duhet të kuptoni një gjë. Keni ndarë shumë gjëra bashkë, keni një fëmijë bashkë, mundohuni të gjeni gjuhën e përbashkët për hir të djalit. Nëse gjithçka ka mbaruar mes jush, trajtojeni njëri-tjetrin si dy ish, dy shokë, për hir të djalit. Sepse e di çfarë më ka pëlqyer te ty Dario, Erisa ta them sinqerisht, te Dario më ka pëlqyer kjo gjë. Ma tha dhe sot në këtë live. Pavarësisht gjithçkaje, Erisan unë e quaj princeshë. Thjesht fakti që im bir e thërret princeshë, është princeshë për të, automatikisht dhe për mua ajo ngelet princeshë. Dhe Por në realitet ka qenë për mua dhe për familjen time princeshë. Kjo është e vërtetë. M'i ka shërbyer asaj nëne të ndjerë që nuk ia humb sa të jetë jeta. Të m'i bijë telefoni të dytë natë, në tretë natë s'më kërkojë një nder, vetëm për hir të asaj nëne që m'i ka shërbyer, nënës së ndjerë, dhe ajo e donte shumë, unë jam i predispozuar t'i shërbej qoftë deri në grykë të varrit. Por atëhere, lërni këto mllefet, këto mëritë, gjeni Unë nuk kam asnjë mllef, nuk do kisha dalë këtu fare zonja Odeta, më vjen turp që u bëre objekt bisede, më vjen turp për çfarë fola, të ka marrë malli për djalin. Djali është zhvesh lakuriq Po vetëm fytyrën. Jo Odeta, Odeta do më bësh shumë keq po ma nxorre tani, të lutem. Nuk mundem, s'e përballoj dot. Tani të lutem. Erisa, e kupton që e ka marrë malli? Është baba. Pa ti e kuptoj, po problemi është ndëgjo, zonja Odeta ndëgjo. Unë nuk arrij, nuk ka. A e shef Odeta, ja. Shive. Yll i bukur është. E keni shumë të bukur. Unë vetëm me këtë fotografi rri qaj çdo natë, s'ka problem. Unë djalin tim do ta shoh e do ta takoj, se do rritet ai dhe do t'i kuptoj gjitha. Do t'i kuptoj gjitha. Dario ka një problem, ndoshta mos ka nevojë dhe ky sepse shoqëria vet aty më shkruan aty te TikToku më shkruan që Dario ka nevojë për ndihmë psikologjike. Wow, unë? Shoqëria Darios, domethënë nuk do të përmend emrin. Shoqëria ime thotë ka nevojë Dario. Dario ka nevojë për ndihmë psikologjike dhe ti thotë faleminderit shumë që paska pas guximin dhe mundësinë. Dëgjo, dhe më shkruajnë mua domethënë. Po bravo, bravo, ty duhet të shkruajnë. Thuj t'i shkruajnë mjekëve të m'i sjellin këtu Jo, jo, nuk do të përmend emra, shkruajnë aty te një koment te TikToku, thotë Po mos të merremi Erisa me komentet, edhe nëse ka nevojë, është normale, vuan humbjen e djalit. Duhet të ishte më e mirë me Darion, thotë sepse Dario ka nevojë për ndihmë psikologjike që unë E vërtetë është, bravo. Erisa, Po kush e tha këtë që t'i çojnë i Erisa dhe Dario, sinqerisht do isha e lumtur, unë si gazetare, për ju të dy që po u njoh tani të dyve, sikur të linit një takim, të takonte Dario djalin, gjykata do japi një vendim, respektoni atë vendimin dhe do Nesër jam gjysh në Tiranë, vetëm duhet vetëm adresa që ata që një letër këtyre. Do ishe lumtur dhe ti Erisa me jetën tënde, edhe Dario me jetën e vet, por edhe ai fëmijë do jetë i lumtur me dy prindër. Erisa zemër, të them një këshillë si motër. Jo, më dëgjo të jap një këshillë si motër. Ta them sinqerisht, ë, nuk e mbroj fare Darion, ë, e thashë që në fillim. Unë jam pro femrave, mbroj femrat, edhe pse gaboj ndonjëherë që meshkujt mund të jenë të pafajshëm dhe unë duhet të jem e drejtë për këtë rast, por nuk e di pse unë sa herë shkoj drejt femrave. Je flori t'rujt Allahu. Në, do të them një gjë, jo, Dario po e flas seriozisht. E dashur Erisa, ndoshta ti nuk e ke gjendjen fort të mirë ekonomike për ta patur atë fëmijë të lumtur. Dario mund ta ketë. Ç'të keqe ka? Nuk e ke sjellë vetëm Erisa atë fëmijë në jetë. Sepse Erisa kish vazhdu jetën se i di unë më mirë. I keni të barabarta. I di unë të gjitha. Tani kohën që është Tiranë, i kam marrë vesh të gjitha. Po s'më ka interesu, ja kam lënë trupit gjykues. Le ta vazhdoj, le të bëj çfarë doj, le të dali ku doj, s'më intereson fare, tu vetëm djalë. Të lutem, unë jam e sigurt që Erisa do respektojë vendimin e gjykatës. Ajo nuk është më e humbur. Ja, po s'ka ku të shkojë pa e respektuar atë, çfarë do bëj? Kështu që unë unë nuk kam thënë ndonjëherë dhe në emisionin tat që unë s'do zbatoj vendimin e gjykatës. Jo, e ke e ke dalë unë garant. Ke thënë që unë do respektoj vendimin e gjykatës, këtë gjë e po ka thënë. Po s'ka ku shkojë më Odeta. Tani po shkojmë drejt fundit. E ke Ajo ka nis jetë, unë e di mirë, i kam marrë vesh të gjitha, Ka nis jetën e saj le ta vazhdojmë atë që e ka nis, se ka për t'ia pa hajrin atij edhe shumë tjerëve, por me djalin tim s'ka baba e i dashur e bashkëjetues të flejë me një shtëpi pa vdekur. E deklaroj këtë publikisht, ai është djali i Dario Bruçit nga Burreli dhe atë do ta gëzojë vetëm babai dhe nëna. Por nëse nëna merr një tjetër e çon në shtëpi dhe më keqtrajton fëmijën mua apo man s'ka se si babai me vilë me shtëpi me katandi me punëtor më fal Odeta unë me shtëpi Odeta të lutem vetëm një sekond unë me shtëpi me katandi që unë kam një nuk po them. Të lutem. Unë i kam të gjitha Odeta, jetoj mrekullueshëm, po nuk jam budalla që të shkoj atje te psikiatri apo te Po që kam nevojë siç kanë thonë njerëzit. Unë elhamdulillah hyp makinës time mjes, dal spitale. Dario, unë kam shkuar unë te psikologja, ku kam qenë ngarkuar. Nuk Jo, jo, po s'kam asnjë ngarkesë unë fare, unë ngarkesën më të madhe kam djalin tim. Po pra. Unë kam katër vëllezër, i du shumë janë vëllezërit e mi, janë familja ime, kam një motër të vetme, por kam dhe tre djem si drita. Kam Brianin, Henrin dhe Eldario. Tre çuna. Me jetë i kesh. Tani si vëllezër, si fëmijët e vëllezërve, si fëmijët e mi janë gjithë njësoj, si vëllezërit e mi të për Dario, kam një familje të madhe. Nuk ka më minutazh, ma besoni. Dario të lutem. Nuk ka më minutazh, problemi është. Po ku humbe tu djalin o vajzë? Një njeri me logjikë dhe me mend në kokë duhet t'i reflektojë t'i mendojë gjërat mirë, nëse të kishte marrë malli për djalin dhe unë kisha gabu se s'jepsha djalin, kërkoje vetëm djalin, s'kishe pse t'i hyshe një bisede. Po ku ta kërkoj djalin o gocë? Kaq. Ku ta kërkoj? Dario, S'më ke lënë asnjë vend, asnjë gjurmë për të kërkuar djalin, sepse do të prish ca punë me atë bosin tat. Dario, që ke mas vete. Tani të lutem, sepse do shkoj drejt fundit, do them dhe unë fjalinë time të fundit. Dario, të lutem, Erisa, të lutem. Dario, Erisa i ka dhënë fund marrëdhënies me ty, sigurisht do vazhdojë jetën, do gjejë një person tjetër, sikurse edhe ti. E ka gjetë, e ka gjetë, po inshallah e ma. Sikurse edhe ti do gjesh një grua tjetër. Tani të lutem. Gjykata do vendosi kush do ketë kujdestarinë. Nesër në gjyq. Dhe që jam e sigurt që nëna të marrë kujdestarinë dhe babai ka të drejtat e plota të takimit, nëna nuk e ka. Nuk e dim se po Por ama, të lutem, nuk mund të thuash që një baba tjetër nuk ka shanse të rri me djalin tim. Erisa do martohet. Ka shanse vallai. Pa jo, vdekun jo. Po të thoj nesër Erisa, nëse ti merr kujdestarinë e djalit, thoj Erisa, nuk ka shanse asnjë grua tjetër të më zvendësojë mua. Jo, dëgjo, dëgjo. Erisa, ne kemi fëmijën e përbashkët kur ka ardhur po, pra. Erisa tek tu, tek unë ka ardhur pa fëmijë. Fëmijën e ka bërë me mua. Sot jeni ndarë, fëmijën do ta mbajë njëri nga ju, po ama kjo s'do thotë që ju s'do martoheni. Njëri, këtë kujt ia lej trupit gjykues, unë ja kam Atëherë kështu e lëmë. Të vendosi gjykata, do mbetemi në kontakt dhe ju përshëndes të dyve. Mirupafshim. Odeta, Odeta, po. të lutem, të lutem shumë, të kërkoj ndjesë, mbase e kemi tepruar dhe para popullit, por e vërteta është kjo që e kam thonë dhe po të bëj be Në 700 hemali të bëj be që këto janë të vërteta ça kam thonë. Ajo le t'i mohoj, por këto janë të vërteta nga ana ime. Besomë Odeta, pasha Zotin. Shqipëria është 4 milion. Mendja jote është një, me 100 veta mund të jesh dakord, me 2 milion. Patjetër, se kanë jetuar gjithë Shqipëria 4 milion me mu dhe me ty. Mirë, uroj nesër të vendosë gjykata, u Odeta, respekte, respekte, drejt Zotin, Mirupafshim. Ciao. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të këtij live-i. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart mos harroni të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim për të marrë çdo ditë njoftimet e live-ve me këto histori njerëzore. Faleminderit miq dhe ritakohemi nesër me historinë e radhës. Mirupafshim!